Por, Rama e gjuam, pra nuk ka... Rama është të drejtën e tij të Po. mos ta dojë reformën zgjedhore, që të jemi realistë. Në ajo që po ndodh sot në kuvend, ajo që po ndodh në vimësi në kuvend, ajo që po ndodh në visi dhe me deklaratat e zotit Rama është një nocion shumë i qartë që do të thotë për Partinë Socialiste nuk ka asnjë lloj interesi që të kryet reforma zgjedhore. Është një gjë që e dinim 100 ditor ditët që kaloi, 100 ditor ditët 2022 përpara fushatës zgjedhore, kur ne çuam draft propozimet cilat do të kufizonin ose do të ishin zbatueshme për zgjedhjet vendore 2014, që u refuzuan në blok, në blok nga Partia Socialiste, që do të thotë që në strukturën ose në gjendjen aktuale Partia Socialiste nuk ka interes të bëjë asnjë ndryshim në kodin Po. zgjedhor. Por, dhe këtu vim ke një por, çfarë ndodh? Sot kemi të pak në dy vendime të gjykatës kushtetuese, cilat janë të detyrueshëm për të Heqja zbatuar. Hersi dhe Voda Okay. Emigrante. Nëse heqja e Ersit është krijon një vakum ligjor, i cili duhet mbushur në mënyrë që mos gjendemi para një situate në cilën nuk do të dimë se si do të bëhet shpërndarja e mandateve në zgjedhjet e ashpra parlamentare. Për sa i përket votës së diasporës, është detyrim kushtetues i saktësuar dhe i caktuar në vendimin e gjykatës kushtetuese, që do thotë, nëse Parlamenti Shqiptar deri në datën 9 i parë 2024 nuk e ka plotësuar kuadrin ligjor në lidhje me votën e diasporës, po shkel një vendim gjykatës kushtetuese. Çfarë do? Zgjedhjet Çfarë janë ndodh? zgjedhjet që janë antikushtetuese, sepse ky është legitimiteti që përdor diaspora për Shqipërinë e lirë, organizata. Sepse Do të thonë, mbas së datës nuk ka zgjedhje të lishme nëse nuk ka votë diasporës. nuk ka zgjedhje të Të vlefshme. vlefshme, kushtetuese. Po. Do të ngelemi në këtë kuadër, do të ngelemi në E si pikën po kur kthehet kjo? Që çdo parti mund që të çdo subjekt që ka interes të shpallë pavlefshmërinë e mund ta zgjedhjeve bëj. të shkojnë në gjykatë kushtetuese, të kërkojnë gjykata të shpallë pavlefshmërinë e Dhe zgjedhjeve. gjykata detyrimisht Gjykata do është zbatoj vendimin e vet e sepse vet. nuk mund të thotë që okay, nëse parlamenti nuk e zbaton, po e zbatoj dom. Gjykata drejtë e detyruar.